Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju uroj një javë të mbarë. Sot është hënë, kam kënaqësinë të kem të ftuar zotin Kosta Bajraba, antar i Akademisë së Shkencave, njëkohësisht pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës. Mirëmbrëma zot Bajraba. Mirëmbrëma. Kemi folur disa herë në këtë studio për arritjet e qeverisë, për situatën ekonomike, për reformat e saj. Në fakt sot mbushet një vit që kur e majta ka fituar zgjedhjet, edhe pse nuk është një vit i plot qeverisje. Por kush kanë qenë disa nga arritjet kryesore të kësaj qeverie? Fakt është një vit, ju kanë drejtësh një vit nga dita, plotësisht një vit nga dita fitore së zgjedhjeve dhe një vit pa pak nga qeverisje. Dhe megjithatë, unë mendoj që kjo qeverisje, edhe pse një kohë, pra më pak se një e katërta e mandatit të parë qeverisës, ka arritur disa, ka disa arritje të cilat janë lehtësisht perceptueshme nga publiku dhe nga qytetarët, jo vetëm nga ekspertët. Për shembull, gjatë të këtij viti, pra në kursin e këtij viti të parë qeverisës, është ndalur rënimi i mëtejshëm i vendit dhe që vinte për shkak të mungesës së qeverisjes reale. Sepse nuk është problemi nuk është se vendi nuk kishte qeveri, por problemi është që vendi nuk qeverisej, sepse sidomos vitet e fundit të mandatit të dytë të qeverisës të SDA-s, ishte krijuar një situatë tillë kur qeverisja i thjesht pra në mënyrë formale, pra për të mbajtur në këmbë qeverinë edhe pse mbështetja popullore për qeverinë kishte rënë dhe të gjithë treguesit e performancës së qeverisë, shumica e treguesve ishin negativ, pra që nuk justifikonin qeverisjen. Kështu prandaj 23 qershori i dha fund se situate dhe të paktën bllokoi thellimin e të keqes. Përveç kësaj, mund të themi që ishte një sinjal, filloi një herë e mbarë për Shqipërinë sepse vendi edhe qeverisja e re fitoi një mbështetje të gjerë ndërkombëtare, e cila ishte një shenjë mirë, jo thjesht një shenjë mirë politike dhe diplomatike, por ishte një shenjë mirë sepse mobilizoi më shumë burime financiare për të mbështetur projektin, programin e qeverisës. Pra, rimëkëmbjen e Shqipërisë. Dhe përveç kësaj, një nga unë do të dëshoja edhe të përmendja një nga arsyet, ndalimin e rënimit ekonomik dhe ndalimin e përkeqësimit të treguesve makroekonomik dhe makrofinanciar të vendit dhe futjen e ekonomisë në shinat e një zhvillimi normal. Aq sa mund të pretendojmë të kemi një zhvillim normal ekonomik në kushtet e burimeve të pamjaftueshme financiare që ka trashëguar vendi dhe qeverisja këto vite të fundit. Dhe një për të kaluar pasaj në një nga zonat më tipike të një qeverisje të majtë, më flasim në zonën e zhvillimit njerëzor, mund të them që qeveria ka dhënë sinjale, prova dhe argumente të mjaftueshme se zhvillimi njerëzor dhe zhvillimi social janë realisht prioritete programore, por njëkohësisht dhe prioritete buxhetore të saj. Dhe qeveria ka treguar seriozitet në piketimin dhe fillimin e zbatimit të reformës shëndetësore, ka treguar seriozitet në kryerjen e reformës në arsim, por dhe të reformës së pensioneve dhe të reformës në tregun e punës. Që janë duke lëvizur shumë ngadalë, zoti Bajraba. Ka vetëm hapa, domethënë ka ngelur në kuadrin e premtimeve, nuk kemi ende. Jo, nuk kanë premtime për të gjitha këto që përmenda, për të paktën për të katër fushat. Reformën shëndetësore, reformën arsimore, reformën e pensioneve dhe reformën e tregun e punës, qeveria ka përgatitur dokumentat strategjik. I ka miratuar dhe tani një pjesë e tyre ka hyrë në fuqi dhe një pjesë e tyre është duke u shndruar në ligje, pra nga dokumenta politik në po merr formë ligjore dhe do të fillojë zbatimi. Dhe kështu që unë mendoj që ritmet, pra qeveria po tregohet shumë korrekte me qytetarët, sepse përpiqet dhe arrin të respektoj, kuptohet, në kushtet e burimeve jo të mjaftueshme financiare, ato jo thjesht premtime, por ato piketa që ka projektuar për zhvillimin e vendit. Ju folët për situatën ekonomike, por a është e mundur që në vitin 2014 të ruhen ato nivellet parashikimi të rritjes ekonomike
me kaq kanë kaluar 6 muaj nga 2014 dhe duhet të jetë më e qartë panorama se si është situata ekonomike. Kaluam një vit shumë të vështirë ekonomik dhe jemi në një vit të vështirë ekonomik. Për arsye sepse thash burimet, problemet dhe burimet e trashëguara dhe burimet financiare janë të kufizuara dhe problemet janë të mëdha. Megjithatë, për sa i përket zhvillimit ekonomik, unë mendoj që qeveria ka dhënë argumenta dhe prova të mjaftueshme për të treguar qytetarëve që mbështetja e sipërmarrjes dhe zhvillimi i ekonomisë është gjeneratori i zhvillimit të vendit. Dhe qeveria ka treguar seriozitet, siç kemi përmendur, në shlyerjen e borxheve të trashëguara ndaj biznesit, gjë për cilën ka mobilizuar rreth 500 milion, më shumë se 500 milion dollar. Pra, ka treguar seriozitet në mbajtjen e premtimit dhe i ka ja ka shlyer këto borxhe biznesit. Tani është detyrë e sipërmarrjes, pra qeveria ja ka hedhur dorashkën. Pra topin në fushën e sipërmarrjes dhe sipërmarrja që duhet t'i përdor këto burime dhe këto burime financimi ose këto borxhe të shlyera nga qeveria në mënyrën më eficiente dhe më racionale të mundshme, duke kombinuar dhe qëllimet e saj normale për maksimizimin, për normalizimin e sipërmarrjeve, për maksimizimin e fitimit, por edhe për hapjen e vendeve të punës dhe rritjen e përgjegjësisë sociale të ndërmarrjeve. Dhe unë mendoj që qeveria është më përpara se sektori privat, në këtë lloj marrëdhënie që u krijua që në fillim të këtij termi qeverisë. Me këtë ide ju kishit bërë një shkrim sot zoti Baraba në të përditshmen MAPO, titulluar 4 rufe pritës të dobët për sistemin, ku evidentoni gjithashtu që sektori privat mbetet një sektor pra që evidentohet lehtë që nuk është më i fuqishëm. Po ju keni të drejtë, por ideja ime nuk është se sektori privat nuk është i fuqishëm në vetvete si sektor ekonomik. Ajo që mua më të regjë vëmendje dhe që kam ngritur shqetësim në shkrimin e sotëm është që sektori privat e ka për detyrë jo të jetë një generator i zhvillimit të vendit, por e ka për detyrë të jetë edhe një lloj ndërmjetësi midis qeverisë dhe qytetarëve për përballimin e një pjese të madhe të problemeve. Po a jep këtë mundësi qeveria sektorit privat për të qenë ky ndërmjetësi midis qeverisë dhe po që e ka vetë, e ka. Jo, se ka ankesa shpeshherë nga sektori privat për mungesë transparencë, qoftë edhe për shlyerjen e borxhit që ministri i financave ka thënë që kemi shlyer një shumë të konsiderueshme borxhi, nuk ka një transparencë sa reale është kjo faturë. Unë mendoj që ka një transparencë dhe kush dëshiron të ta gjej, kush dëshiron të informon, të informohet. Unë di për shembull që Ministria e Shëndetësisë ju ka shlyer ndërmarrjeve të sistemit të vet, pra borxhin e trashëguar prej 23 ose 25 milion dollar. Nuk më kujtohet mirë shifra, por di që e ka shlyer një për një. Të gjitha kompanitë që ndaj të cilave Ministria e Shëndetësisë ka pasur detyrime. Domethënë që kjo është qendër shumë serioz. Po kështu di që edhe Ministri i Tiranës së Lindjes, por jam më shumë i informuar për këtë. Pra, përgjegjësia sociale dhe përgjegjësia qytetare e sektorit privat nuk është një diçka as që akordohet nga qeveria, as që pengohet nga qeveria, por është një formë e ekzistencës së sektorit privat. Dhe ajo që mua më tregjë vëmendje edhe që të gjithë duhet ta shqetësojnë në Shqipëri është që sektori privat ndërsa është i gjenerator i vërtetë i zhvillimit të vendit dhe kjo nuk ka asnjë dyshim, por sektori privat nuk ka marrë rolin që duhet, pra në përballimin e një pjese të shërbimeve dhe të nevojave të qytetarëve. Pra që duhet sektori privat duhet të hyjë dhe në shërbimet jetike bazë dhe sektori privat nëpërmjet lehtësimit të shërbimeve duhet të bëhet krah qeverisë. Pra duhet të bëhet krah qytetarëve. Dhe duhet të jetë një, unë përdora fjalën rufe pritës. Pra duhet të jetë një amortizator. Dhe të mos i lëm dhe ne nuk duhet të arrijmë në pikën që çdo problem që krijohet në Shqipëri duhet të zgjidhet nëpërmjet qeverisë dhe qytetarëve. Pra qytetarët nuk duhet të përballohen vetëm me qeverinë dhe qeveria nuk duhet të merret drejt për së drejti dhe vetëm ajo me zgjidhjen e problemeve gjendje qytetarëve, me shërbimet e saj, por duhet të ketë edhe ndihmën e aktorëve të tjerë. Dhe unë përmend sektorin privat, po kështu mund të flasim për shoqërinë civile, do të flasim për sektorin publik, i cili dallon nga sektori privat, dhe duhet të flasim edhe për rolin që ka klasa e mesme ose shtresa e mesme, e cila në shoqëritë e zhvilluara, por dhe në shoqërinë e zhvillim, është një burim i fuqishëm i zhvillimit dhe është një mbështetje e fuqishme
por edhe për rritjen e aksesit të qytetarëve në burimet dhe shërbimet e qeverisë, por edhe në mbështetjen e mjaft nevojave të zhvillimit të vendit. Ajo klasa e mesme po bëhet një gjenerator edhe i shtrëzimit social, por edhe i përmirësimit të klimës sociale dhe i përmbushjes së mjaft shërbimeve publike dhe sociale të qytetarëve. Dhe baraba, një nga prioritetet e kësaj qeverie ka qenë dhe lufta kundër trafikimit. A trafiqeve të ndryshme ja ka arritur qeveria ta përmbush ose nëse ka pakut të nisë ta të realizohet? Pyetja është shumë e vend dhe jemi në një kontekst kur kësaj pyetje mund të përgjigjemi me plot gojën po. Dhe nëse ka një sektor ku qeveria është, si thua, krenare para qytetarëve të saj, është lufta që ka bërë kundër ilegalitetit të mbjellë dhe të kultivuar në Shqipëri. E kam fjallën ilegalitet në kuptimin shumë të gjerë të fjallës, dhe jo thjesht për trafikun e drogës, ose hashashin e lazarani. Ose trafikun e drogës ju e quani si të realizuar këtë premtim? Jo, shiko, unë nuk e quaj si të realizuar, por qeveria ka dhënë një shëmbull se këtë çështje e ka marrë shumë seriozisht. Pra, këtë shëmbull e ka dhënë të vitin mbi tetë. Lazarati ishte shndruar, pra, këtu nuk është problemi, ne nuk e dimë njerë, se asnjëherë nuk, asnjë qeveri, asnjë ekspert, dhe asnjë organ mediatik nuk i ka hyrë deri në detaje, në mënyrë shtrëruese, çfarë po ndodhë në Lazarat. Lazarati nuk është puna thjesht se bildet ashash, trajektorit ashash, nuk e dim se çka. Lazarati ishte shuar një simbol të mungesës së kontrolit të qeverisë bi teritorin. Pra ishte një shtet më vete, një principat më vete, ku ligjet e shtetit dhe forca e shtetit nuk arrinte. Dhe qeveria, kjo qeveri të regoj që forca e shtetit, ligjet e shtetit dhe prezenca e shtetit të shtrirë dhe gjithë teritorin për fri Lazaratin. Dhe kësa e arriti. A konsiderojë të vënuar kjo ndërmyrje, Zoti Bajraba? Së shfare, pëse shë vënuar? Një vit qeveri, se po në kemi 20 vjet që mbajmë Lazaratin e kemi hynizuar. Po tani po të merë të krasoj me qa është bërë 20 vjet, i merim votat Lazaratit, pra i merim lekët Lazaratit, u jepnim ndime, u jepnim ndime ekonomike Lazaratve, e di që edhe Lazarati edhe pse është një, ishe një shkruar perceptimi që ka bollëk parash e të ardhurash, e di që Lazarati është komuna e dytë në qarkun e Gjirokastrës nga numëri përfituese të ndimës ekonomike? Pra, Lazarati është... Në qëftim, që përfitoj ndime ekonomike? Po. Ka 10 e 10 familje që trektia që bërin ata është informale, nuk është ekonomike? Lazarati... Qëfa të regoj, goditja që bëri qeveria, të regoj që Lazarati ishe një qështje e zgjithshme. Pra ishe një nye që nuk ishe nye gordiani, por ishe një nye e zakonshme. Dhe ishe një qështje e zgjithshme, vullneti. Dhe kjo qeveri të regoj vullnetin e plot dhe të regoj, e ke parasysh sa rutin ishe operacioni policis, që ndodhi? Po pëse se bërë për para, pra mi gjithë se ishte ka shurtin? Tani, si se bërë për para? Unë mendoj që kjo qeveri veprojë, si da bëndë, që ditë në parë të... Ditë në parë jo, po të një vitë për të bërë një operacion. Që të bërë shindërurje, pra që të zgjidhësh një gangren 20 vjeqare, kjo nuk më të betë me zgjidhja teknike. Dhe unë mendoj që qeveria, pati kohën e nevojshme, të studioj qështje në Lazaratit dhe të gjithë gjithësin e saj, të trajtoj këtë qështje me sensibilitetin e dur, dhe edhe goditje në momentin që u pojtë një kushër për të dhënë. Dhe kjo të regoj që ishe një operacion i thjesht policor, i cili përfundoj me sukses dhe pa në një sforco, sepse ka parasysh që sa diskutime është bërë, hyet në Lazarat, syet në Lazarat, Lazarati ka armë, Lazarati bën rezistent, ishin demonizuar banorët e Lazaratit dhe pa të drejt. Dhe përmendimin tim pa të drejt, sepse ajo që ndodhe në Lazarat nuk është ishe një produkt i Lazaratasve, por ishe një produkt i interesave që e përdorën të fshat qoftë për narkotrafik, qoftë për vota trafik. Pra, dhe qeveria të regoj, pra, dhe kjo qeveri shfa të regoj, kjo të regoj, nëse egziston vullneti politik, nuk ka qështje që nuk zgjidhet në Shqipëri, dhe nuk ka pik të teritorit që nuk kontrolohet. Kjo dihet, zotë në rapa. Tani që qeveria ndërurit, them pëse së ndërurit më për para, më duket të regojmi të pandersh me aksionin e qeveris dhe me seriositin e qeveris, që ndërurit, që e shiliroj Lazarati. Lazarati ishte një fshat i marë pengë. Dhe qeveria e shiliroj. Quhet përfundimisht e zgjidhur Lazarati, apo kjo do të shihet edhe nga veprimet që do bëjë? Lazarati nuk quhet përfundimisht e zgjidhur, por Lazarati, çështja e Lazaratit, është vënë në rrugën e zgjidhjes dhe ky është një lajm i mirë në radhë të parë për qytetarët e Lazaratit, për banorët e Lazaratit. Pra,
banorët e Lazaratit u çliruan, ishin marrë peng dhe u çliruan. Dhe duhet të jenë mirënjohës qeverisë që e bëri këtë. Dhe duhet të jemi të gjithë mirënjohës dhe të gjithë shqiptarët. Tani, çështja e Lazaratit nuk mund të zgjidhet sepse e keqja që është mbjellë në Lazarat nuk është vetëm Ashashi, por duhet të kemi parasysh që ne duhet të synojmë të pra qeveria hodhi hapin e parë e çliroi, pra vendosi prezencën e vet të shtetit në Lazarat. Tani, ç'të them unë, do të them që studimet tregojnë që për çdo dynim të mbjell me kanabis, 10 dynim të tjerë helmohen. Dhe ky është nuk është një kështu hamendje, por është studim. Pra, për çdo dynim, për çdo hektar janë 10 dynim ose 10 hektarë të tjerë që janë helmuar. Duam të dim se çfarë ndikimi ka mbjellja e kanabisit për ujrat nëntoksore dhe për gjithë florën dhe faunën, po edhe ky është një problem tjetër. Kështu që çështjet e Lazaratit nuk zgjidhen, nuk zgjidhen në një ditë dhe nuk zgjidhen në mënyrë teknike. Pra, çështja e Lazaratit u vendos në rrugën e zgjidhjes dhe përderisa qeveria e vendosi në rrugën e zgjidhjes, kjo me siguri do të zgjidhet. Sepse duhet, pra, unë përmenda vendosjen e kontrollit të shtetit, përmenda nevojën për të denarkotizuar tokën, denarkotizuar ekonominë dhe zhvillimin e Lazaratit, por edhe mentalitetin e banorëve të Lazaratit. Sepse duhet të kemi parasysh që edhe banorët e Lazaratit janë të ndryshëm, një pjesë e tyre e kishin kuptuar këtë të keqe ku kishin hyrë dhe kanë reaguar që më parë. Një pjesë e tyre e kuptuan tani, një pjesë nuk e kuptojnë. Dhe unë edhe që gjithë ta duhet ndihmuar që ta kuptojnë që ndarja nga e keqja është në të mirën e gjithë Lazaratës dhe është në mirën e gjithë Shqipërisë. Kështu që ky është një proces, por që hapi që vodh tregoi që qeveria pra nuk i ndan fjalët nga vepra dhe qeveria ka shumë seriozisht dhe ka shtruar rrugën për zgjidhjen përfundimtare jo vetëm të Lazaratit, por përgjithsisht të zhdukjes së ilegalitetit që mbërëndronte në zonat të caktuara të territorit të Shqipërisë. Thashë, ne nuk dim çka atje, por ne dim një gjë që atje nuk ishte shtet, nuk ishte kontroll shtetror. Pra dhe ishte një territor i pa kontrolluar. Kështu që vendosja e kontrollit të plot hap rrugën për të zgjidhur të gjitha problemet e tjera që ka Lazarati ose që ka territori i vendit. Kështu që kjo është një shenjë shumë e mirë dhe kjo është një sinjal shumë pozitiv që vullneti politik qeverisës kur është i pranishëm dhe kur është serios, atëre problemet zgjidhen. Të gjitha palët kanë treguar këtë ndër vite zoti Barapa, por ajo që doja të dija sa serioze duket qeveria në vazhdimin për të qëndruar, pra për të lënë ligjin në Lazarat. Kemi pasur edhe herë të tjera kur policia ka hyrë në Lazarat, por fakti ka treguar që është bërë një operacion blitz disa ditor dhe janë lanë sërish Lazarat asistë të vazhdojnë të punojnë. Asnjëherë Lazarati nuk është vendosur në agjendën qeverisë si që vendos tani. Dhe duhet kemi parasysh që Lazarati u vendos në agjendën e kësaj qeverie jo si një çështje policore, por si një çështje politike, si një çështje kontrollit të territorit, si një çështje e vendosjes së ligjshmërisë në të gjithë vendin dhe si një çështje e zhvillimit të Lazaratit, sepse Lazarati kishte marrë peng banorët e Lazaratit, zhvillimi i Lazaratit ishte marrë peng. Dhe tani që Lazarati u çlirua, unë jam e bindur që kjo do të shoqërohet me planet e tjera zhvillimi për Lazaratin, që të kryojnë mundësi qytetarëve të Lazaratit të jetojnë, si që kanë jetuar, vide më përpara, sepse historia e Lazaratit nuk filloi para 20 viteve, por si që të jetojnë me dignitet, me punën e tyre, me energjitë e tyre dhe me kulturën e tyre. Kushtojnë efektet pozitive të këti çlirimi, le ta quajmë kështu, të Lazaratit nga dora e... Efektet pozitive imediat njërë janë për Lazaratin. Lazaratasit djenë të çliruar. Media mund të shikojnë në mënyra të ndryshme, por ajo që bie në sy është që njerëzit ndjehen të çliruar. Pra, pasojat më imediate, pra i kanë parë ata. Dhe përderisa njerëzit ndjehen të çliruar dhe ndjehen të mbrojtur nga prania e shtetit, ky është parakushi për të pasur një linjë të qartë dhe një projekt të qartë zhvillimi për Lazaratin. Kuptohet, kjo do të kërkoj programim të zhvillimit ekonomik të Lazaratit, kjo do të kërkoj zgjidhjen e perspektivës së rinisë së Lazaratit, të grave të Lazaratit, po kështu do të kërkoj zgjidhjen e problemeve të atyre emigrantëve që punonin në Lazarat si sklever në kohët moderne,
dhe për kjo do të kërkoj gjithashtu integrimin e Lazaratit në gjitha problemet rajonale, por edhe në gjitha problemet e tjera të zhvillimit të vendit. Kështu që Lazarati do filloj të eci me hapat që ka ecur Shqipëria, që ka ecur dhe zonat e tjera të vendit, të cilat janë zhvilluar, duke u mbështetur, në avantajët e tyre krahasimore, në avantajët e tyre konkurruese, në popullsinë aktive që kanë, në nivelin arsimor, në dinamikën e kësaj popullsie, në dinamizmin e popullsisë, kështu që edhe Lazarati do të zhvillohet si një zonë normale, por tashmë këtë etudje, në kontrolin dhe në mbështetjen e shtetit. Sepse Lazarati duke qenë një zonë e pushtuar, ishte i privuar dhe nga mbështetja e shtetit. Sepse pengimi i policisë ishte për të hyrë në Lazarat, ishte pengimi i shtetit. Dhe ishte pengimi i shtetit jo për të kontrolluar Lazaratin, por ishte edhe pengimi i shtetit për të mbështetur Lazaratin, për të ndihmuar Lazaratin të ecë përpara. Kështu që hapi i parë dhe vendimtari që shëdhur që e ka vendosur territorin e Lazaratit, banorët e Lazaratit, jetën e Lazarat dhe ekonominë e Lazaratit në një, si thua, në një vij dhe në një nivel me zonat e tjera të vendit. Ekonomia do të njohë efekte negative, zoti Baraba, që duke pas parasysh që pavarësisht se ishte informale, dhe më thënë ky lloj trafikimi i lëndëve narkotike, të paktën nga fqinjët tanë është theksuar se të ardhurat nga ky lloj trafikimi në vit kalonin mbi 4 miliardë euro. Pse ato 4 miliardë euro mos i gëzonin shqiptarët dhe qytetarët e Shqipërisë? Shqiptarët si ato ishin mos 4 miliardë. Ato ishin miliardë euro që nuk e dim ku shkonin. Unë përmenda në vetë Lazarata si një pjesë e mirë, 20-30% e familjeve të Lazaratit jetojnë me ndihmë ekonomike. Hapni regjistrat e shtetit të shikoni. Po ndihmën ekonomike. Pra nuk është puna se produktet ose të ardhurat që vinë nga ky operacion ilegal shkonin në të mirë të Lazaratit. Të Lazaratit ose të Shqipërisë. Prandaj dhe unë nuk jam, sepse ka edhe në vëndet tjera, është edhur ideja që të ardhurat e trafikjeve ilegale të përfshirë në GDP. Dhe mund duket një kapitulim i shtetit para antiligi. E ka propozuar dhe kryeministri italian këtë? Po, është gjithë me thënë se e ka propozuar kryeministri italian? Për mendimin tim e ka gabim. E ka gabim. Po, e ka gabim, sepse trafikjet ilegale, sidomos trafiku i drogës, është një e keqe për shoqërinë. Dhe kjo e keqe nuk mund të zgjidhet duke e legalizuar. Pra jeni jo legalizimit. Unë jam absolutisht kundër legalizimit dhe kundër përfshirjes. Kjo është një keqje për shoqërinë dhe ajo që shoqëria mund të fitojë në terma financiare nga legalizimi i trafikut i drogës ose i bjelljes së drogës ose nga përfshirja e të ardhurave të trafikut të drogës dhe GDP-në e vendit, atë që mund të fitojë në terma financiare do ta humbasi në terma të tjerë disa fish. Dhe nuk ka asnjë shoqëri, nuk flas për rrjetet e trafikantëve, asë për oligarqit, diktaturat e Amerikës Latine, por asë si shoqëri, në planin shoqëror kombëtar, nuk ka fituar nga trafiku i drogës që rritet në teritorin e saj. Për kundrazi, janë të gjitha argumentat që ky aktivitet, ky operacion, ky lloj trafiku, ka qenë një e keqe në radhë parë për shoqërit, për teritorin ku kultivohet, por një e keqe që prapet në formë rrethësh koncentrik, pasaj edhe për zonat e tjera të globit. Pra jeni kundër legalizimit? Jam absolutisht kundër. Zoti Baraba, të qëndrojmë pak fare të reforma territoriale, ka pasur një reagim sot opozitës shqiptare që nuk është bërë pjesë deri tani e tryezave që ka organizuar qeveria, por ndërkohë ka kërkuar që para se të kalojmë reforma territoriale duhet bëhet i plot decentralizimi i pushtetit lokal. Të bëjmë njërë këtë, pasaj të bëjmë atë. Nëse qeveria, tani do të kuptojmë dhe lojën e opozitës, nëse qeveria do kërkonte që të përfundojmë njërë decentralizimin, pasaj të bëjmë reformën teritoriale, do të jeni e bindur që opozitë do thoshe jo, të bëjmë një reformën, pasaj të përfundojmë decentralizimin. E këtëm tani që loja e opozitës është që se si të vëjë gurë në rota projekteve qeverisë. Dhe unë mendoj që opozita nuk mund të bëjë opozitë thjesht duke bërë politikë. Opozita duhet të bëj opozit qeverise me alternativa qeverise. Dhe reforma teritoriale që ka propozuar qeveria mund mos jetë e përsosur, pra në vizion e saj është pozitive, mund të ketë elemente
të cilët mund pranoj kritika, operacione, korrigjimi, konstruktive, etjera, etjera, që të cilët do të bëhen dhe duhet të bëhen dhe një objekt i një diskutimi më të gjerë publik, qytetarë dhe popullor, por që në thelbin e vetë është shumë racionale, sepse reforma territoriale synon e para të ketë një qeverisje vendore eficiente, të ketë një qeverisje vendore më pak të kushtueshme, dhe të ketë një qeverisje vendore që të jetë më afër qytetarëve me shërbimet e saj. Këto reforma territoriale i ka të shkruara në ballë dhe nuk kemi dëgjuar që opozita të ketë argumente për t'i kundërshtuar. Përveç avazit që thotë që jo po konotacion elektoral, jo po qëllime elektorale, etjera, etjera, këto opozita e ka për detyr t'i thotë, por opozita e ka për detyr t'i bëj jo thjesht, jo vetëm reformës territoriale, por të gjitha reformave qeverisë do të bëj një oponencë konstruktive, një oponencë të plotë. Edhe të kërkoj të jedhi poshtë, por ama me argumente. Dhe për shembull, unë kur kam lexuar, më ka ardhur shumë mirë kur kam lexuar disa vërejtje të disa personaliteteve të opozitës për reformën e pensioneve, në një pjesë të tyre kam dhënë drejtë. Pra, një pjesë nuk po përmend emra, por që janë teknicien dhe përfaqësues politik, por që kanë dhënë elemente racionale, përveç ndryshimeve politike që mohojnë reformën, që i veshin reformën qëllime të tjera, në për të kur dallova qëndrime vlerësime racionale ose propozime racionale, unë ndjeva shumë mirë dhe e vlerësova. Prandaj opozita e ka për detyrë pra jo thjesht të bëj opozitë politike, jo thjesht të kundërshtojë, por të ofroj alternativa të veta dhe t'i vëj alternativa të veta përballë alternativave qeverisë dhe t'ia lejë qytetarëve vlerësimin. Sepse opozita dhe qeveria, opozita e sotme e humbi një ballafaqim me qeverinë pra në zgjedhje. Pra, alternativa e saj përballë alternativës së qeverisë nuk u votua, qytetarët mbështeten qeverinë dhe tani në të gjitha reformat opozita është detyruar për shkak të përgjegjësive që ka marrë nga ata qytetarë që e votuan, por dhe nga ata qytetarë që nuk e votuan, sepse dëshironin një opozitë më të mirë, dëshironin një alternativë më të mirë, pra e ka për detyrë të jap alternativa të vetë. Ashtu si ka për detyrë çdo qeveri kushdo qoftë ajo të krijojë kushte opozitës për të bërë oponencë, apo për të diskutuar reforma të cilat ka të rëndësishme. Çfarë kushte i mungojnë opozitës të bëjnë oponencë? I mungon parlamenti? I mungon media? I mungojnë televizionet? I mungon bulevardi? I mungon sheshet? I mungojnë grevat e urisë? I ka përdorur të gjitha mjetet demokratike që gëzon, pra të gjitha drejtat që gëzohen në një shoqëri demokratike. I ka përdorur dhe inkurajohet të përdorë dhe është detyruar të përdorë. Por, thash, nëpërmjet këtyre formave demokratike dhe mjeteve demokratike duhet të ekspozojnë alternativa më të mira qeverisë. Dhe opozita mund të fitojë besimin e qytetarëve kur ofron alternativë më të mirë. Drejta nuk ka ofruar, domethënë. Jo, nuk ka ofruar. Nuk ka ofruar njerëz sepse këtë nuk e vendosim dot në dy, këtë vendim e morën 1 milion njerëz, 1 milion votues që thanë ka kaluar një vit. Do votojmë, ka kaluar një vit, por që qeveria vazhdon të gëzojë mbështetjen popullore. Madje po që se do më pyesni se cila është një nga pikat e forta të kësaj qeverie, është vazhdimësia në gëzimin e mbështetjes popullore. Ka një mbështetje popullore që nuk e ka pasur ndonjëherë në qeveri. Ka pritshmëri të larta për qeverisjen, është e vërtet, por që fakti pozitiv është që mbështetja popullore vazhdon. Dhe kreditet, si thua, në mbështetjen popullore nuk po bien. Gjë që është sinjal i mirë që qeveria është në rrugë të drejtë dhe po tregohet korrekte me qytetarin. Edhe ne këtë urojmë jo për të mirën e qeverisë zoti Barava, por të mirën e gjithëve. Mirëtonë. Unë falenderoj shumë që ishit sot në studio. Faleminderit dhe ju. Të nderuar televizionistë, ishim me anëtarin e Akademisë së Shkencave, njëkohësisht pedagog në Universitetin Evropian të Tiranës, zotin Kosta Beraba, ngon natën e mirë, mos harroni nesër në 12:30 kjo intervistë ritransmetohet. Mirupafshim nesër.